Guillermo, sei andato? Io, dalle. Vai di qui. No, no. Stai via. Io via. Fuori da niente altri ci facciamo qualcosa, sai? Facciamo jemi shtatë dhëtë shofera. I dhe larmë dhe ke... Kemi ngell me kamiona këtu. A, se bret me njëri me në hypë, si Venture, si si Adre. Ju lutemi, po pati mundësi. U dhe një televizor këtë video. Se janë parizut gjithë me kasone, me fabrika, me gjitha. Na, mëllë. Mëllë. Mëllë, mëllë, bëllë.